Thot Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, wa qalat al-yahudu Uzairun ibn Allah, wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Dhalika qawlun bi afwahihim, yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Qatalahum Allah an yufakun. Thot thanë që futët Uzairi është biri Allahut, dhe thanë krishterët Mesihu është biri Allahut. Ata thot i ngjajnë me këtë që thanë fjalëve të atyre që kanë mohuar përpara tyre. U ngjajnë atyre që kanë mohuar përpara tyre, Allahu i vraft. Kështu thot Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Tobe, qatalahum Allah. Allahu i vraft pse shpifin. A mundet që një musliman të shkojë dhe të bashkohet me ata persona për të cilët ka thënë Allahu i madhuar për ta në Kur'an, Allahu i vraft? A mund parënojt për një muslimani kjo lëgjeje? Edhe vitë në thotë pas e unë të bëjt dialog me ta, kur ja kush është qëllimi dialogu të tyre, kur qëllimi dialogu të tyre që le të nëzje nga feje dhe në fusin fejnë të tyre, edhe kam propozuar një fejë në cilën thuet, njerëzit janë një, dhe më thënë janë gjithë bashkë, një popull i vetëm, kanë një zotë të vetëm, një baba të vetëm. Është e sigur të vlezë muslimani. Që nuk i lejohet muslimanit që të bashkohet në femëta dhe të marrë pjesë në këto lloj simpoziumesh. Është detyrë, është farz për gjithë musliman, siç thot Sheikh Bekir Buzeidi, thot yajibu alal muslimin al-kufr bi hadhi an-nadhariyah. Është detyrë për muslimanin që ta mohojnë këtë lloj teorie, e cila thot duhen bashkuar dhe duhen përzier fet. Gjithashtu thot, ftesa për të kjo teori, domthon bashkimi i feve është kufër, është hipokrizi, edhe është punë dhe është domethënë përpjekje për të nxjerrë musliman nga feja islame. Kështu që ata persona të cilët marrin pjesë për këto simpoziume, minimumi që thotë për ta që ata janë munafikë, ata persona të cilët pretendojnë se janë musliman dhe marrin pjesë për këto simpoziume, minimumi që thotë për ta që ata janë munafikë dhe përpiqen që ta shembin islamin me islamin, duan apo nuk duan ata, e kuptuan apo nuk e kuptuan ata. Lusim Allahu subhanahu wa ta'ala në ruaj nga çdo fitnë nga çdo e keqe. Thirrja për dialogun ndërfetar me kuptimin e cilin e treguam, kush është kuptimi vërtet i fjalës dialog ndërfetar, në të vërtetë është thirrje për në kufër, për në shirk, për dalje nga feja. Dhe kjo gjë është nga çështjet më të qarta në fen islame. Madje kanë treguar dietarë që për këtë kanë rënë dakord të gjithë umeti islam, nuk ka shans që të ketë kontradiktin të çështjes. Sepse kush pretendon që në këtë çështje ka kontradiktin e dietarëve i vetë del nga feja. Gjithashtu komisioni i përhershëm ka dhënë një fetva për këtë çështje, në cilën thotë, ndër tjerë thotë citeti, thotë ftesa për bashkimin e feve, mos u mashtroi fakti që këta thonë harmoninë ndërfetare se treguam që qëllimi i tyre është bashkimi i feve. Dhe kjo është vetëm një formë për mashtrimin e muslimanëve që ata marrin pjesë në për këto simpoziume dhe kongrese, të cilat sot po organizohen në Shqipëri. Edhe ajo që më shtyu më shumë është për të folur për të çështën e sepse sot ka dhe nga ata njerëz të cilët i thonë vetëve tyre o xhallar dhe dëshirojnë të marrin pjesë në këtë gjësh. Dhe nuk arrin ta kuptojnë ose arrin ta kuptojnë dhe kanë pislikun në vetë të tyre, Allahu dhe mëse çka kanë brenda ata. Nuk arrin ta kuptojnë, po them që ata janë duke vënë kazmën islamit, duke kuptuar ose duke mos e kuptuar të lëgjeje. Fot komisioni i përhershëm ftesa në bashkimin e feve, nëse ajo vjen, kjo ftesë për një muslimani, ajo konsiderohet dalje e qartë nga feja islame, sepse ajo bie në kundërshtim me bazat e islamit. Sepse në këtë lloj forme njeriu kënaqet me kufrin. Si mund bashkohemi ne me ata që shajnë profetët dhe akuzojnë profetët? Si mund bashkohemi ne me ata që nuk e besojnë Kur'anin? Kur ne e besojmë që Isa alayhissalam është rob i dërguar i Allahut, ne e besojmë që Musa është rob i dërguar i Allahut, kur ne e besojmë të gjithë profetët, ne na qenë të këqij. Kurse ata që nuk e besojnë profetin tonë sallallahu alajhi wasallam, madje e quajnë dialogun e tij me krishterët katastrofal dhe e quajnë ekstremizëm atë që ka bërë me krishterët dhe e quajnë profetin sallallahu alajhi wasallam ekstremistin e parë të historisë islame, mund bashkohemi ne me ta, çfarë mund bashkohemi me ta neve? Këtë gjë nuk po e them atyre. Këtë gjë u po e them juve dhe atyre muslimanëve të cilët duan të shkojnë për këtë simpoziume. Dhe po dhe me i që shkon për të simpozium e minimumi që du për të që aji është munafik. Aji e ka shprehur qartë hipokrizin e ti në fenistame. Edhe ka ndje qartë dy fytyrësin e ti. Sepse kjo ftes, anullon vërtëtsin e Kuranit. Anullon vërtëtsin e Islamit. Dhe këtë dhe gjerës që gjithasht e bëjnë të njerës për të lërguar njerës nga Islami
për të larguar musliman nga feja e tyre sepse ata janë pengesa e vetme e shifutëve për të gomarizuar njerëzimin. Pastaj thot komisioni për hershëm, së fundi thot së nëntin falni. Së nëntin thot, duke u nisur nga ato që kaluan, thot nuk i lejohet një muslimani që beson Allahun si Zot, që beson Islamin si fe dhe beson Muhammedin sallallahu alaihi wasallam profet, që të thërres në këtë lloj ideje, në këtë lloj ideje gjunafçare, edhe të nxisin të, edhe të fusin muslimanët në këtë lloj. E jo më thot ti përgjigjet kësaj ftese apo të marri pjesë në kongreset apo në simpoziumet të cilat organizohen për këtë. Gjithashtu nuk i lejohet muslimanit që ta botojë Teuratin dhe Injilin të vetëm e jo më duke i bashkuar atë me Kur'anin së bashku. Praktikisht kjo si temë vlezë është temë shumë e madhe dhe për këtë kanë folur dietarët, madje një dietar ka shkruar një libër të madh për këtë rreth 4 vëllime, edhe është libër shumë i bukur, mirëpo normalisht nuk është përkthyer në gjuhën shqipe. Është në arabisht, libri quhet Da'wat at-Taqrib bayn al-Adyan, ftesa për afrimin ndaj feve, të cilin e ka shkruar Sheikh Ahmed al-Qadhi, dhe ka folur ndër të dhe për të gjithë termat që kanë përdorur kafirët, me anë të së cilëve ata pretendojnë se duan të bëjnë dialog ndër fetarëve, dhe ka treguar pislliqjet e tyre, palarë e tyre dhe mashtrimet e tyre, me anë të cilëve ata thonë që ne kemi për qëllim dialog, por që dialogu i tyre në të vërtetë do thotë dalja e muslimanëve nga feja islame. Dhe ne themi përfundimisht vetëm atë që ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, "Walan tardha anka al-yahud wa an-nasara hatta tattabi'a millatahum." Nuk ka për të kënaqur për të çifut dhe krishterët derisa të ndjekësh fenë tyre. O me jep të ghayr al-islam din fa la yuqbal min. Kush kërkon fe tjetër për Islam nuk pranohet prej tij, inna dinen indallahi al-islam, feja e pranuar tek Allahu subhanahu wa taala është Islami. Kush kërkon fe tjetër për Islam atë është kafir. Kush merr pjesë në këto simpoziume mbasi është bërë i qartë qëllimi i tyre dhe merr pjesë në to për të afruar me krishterët me çifutët, ai ka dalë nga feja islame. Kush nuk i quan krishterët dhe çifutët mosbesimtar mbasi ti bëhet i qartë argumenti që ata janë të tillë, ai ka dalë nga feja islame. Dhe këto janë disa ndalesa të cilat kush i bën ai dalë nga feja islame, dhe kush thret për të bashkuar Kur'anin dhe Teuratin dhe Injilin së bashku ai ka dalë nga feja islame. Lusim Allahun subhanahu wa taala të na ruaj në këtë fe. Lusim Allahun e madhruar të na bëj për atyre që zbatojnë fjalën e profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilën e tham fillim, në cilën e thon fund fare, dhe kush dëshiron që të vdesë besimtar, atëherë let i vi vdekja duke besuar Allahun dhe ditën e fundit. Allahu subhanahu wa taala shpëlbej.